Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ju kujtojmë se ky emision është regjistruar paraprakisht. Fillojmë me lajmet. Mijëra demonstrues u mblodhen në Washington, qytete të tjera amerikane dhe vende të tjera të botës, duke protestuar kundër racizmit dhe dhunës jo proporcionale ndaj afrikano-amerikanëve nga policia. Protestat zhvillohen rreth 2 javë pas vdekjes së një afrikano-amerikani në duart e policëve në qytetin Minneapolis. Kolegja jon Keita Kostreci ndoqi protestat në Washington. Kryeqyteti i Shteteve të Bashkuara Washington DC u përfshi gjithë ditën nga demonstrimet dhe marshimet, ku protestuesit ishin mbledhur për të shprehur pakënaqësinë dhe protestën e tyre pas vdekjes së afrikano-amerikanit George Floyd më 25 maj në Minneapolis. Megjithëse protesta të tilla ka pasur në gjithë Shtetet e Bashkuara në 2 javët e fundit, kjo e sotmja ishte më masivja. Protestuesit paqësor marshuan në një ditë të nxehtë nga shumë drejtime duke u mbledhur para shtëpisë së bardhë. Disa grupe në ombrellën e lëvizjes Black Lives Matter kishin organizuar tubime dhe marshime nga mesdita deri në mbrëmje në kryeqytetin e Shteteve të Bashkuara. Protestuesit thërrisnin No Justice, No Peace, pa drejtësi nuk ka paqe, dhe hidhnin parulla të tjera, të gjitha me temën e protestës ndaj trajtimit të ashpër të afrikano-amerikanëve nga policia dhe diskriminimit të tyre. We need to have economic justice so that everyone can have access to capital. Duhet të kemi drejtësi ekonomike në mënyrë që gjithkush të mund të ketë qasje në kapitale dhe njerëzit të ndërtojnë dhe të ngrenë jetën e tyre. Automjete ushtarake dhe oficer me uniforma bllokuan pothuajse të gjithë trafikun në qendër të Washingtonit para marshimeve të planifikuara. Autoritetet kishin parashikuar se pjesëmarrja e përgjithshme do të arrinte në 200.000 vet, por ky numër mund të ishte edhe më i madh në një protestë që autoritetet e policisë kishin parashikuar të ishte ndër më masivet në Washington dhe që ishte më masivja që pas vdekjes së George Floydit. Protesta në shumë qytete amerikane kanë vazhduar për rreth 2 javë që nga vdekja më 25 maj e afrikano-amerikanit Floyd, pasi një polic i bardhë mbajti gjurin e tij në qafën e Floydit për mbi 8 minuta. Ngjarja shënoi shumë prej atyre rasteve kur anëtarë të komunitetit afrikano-amerikan kanë humbur jetën gjatë ose pas ndërveprimesh me policinë. Grumbullimet në Washington dhe qytete të tjera ishin përgjithsisht paqësore, ndryshe nga një javë më parë, kur ato u shoqëruan nga veprime të dhunshme, plaçkitje dhe përplasje të protestuesve me policinë. Ndryshimi në tonin e protestave reflektonte vendosmërinë e shumë protestuesve dhe organizatorëve ditët e fundit për ta shndërruar incidentin e fundit në një mobilizim të ri për të drejtat civile, duke kërkuar reformimin e sistemit amerikan të drejtësisë. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington. Kryetari i Bashkisë së qytetit Minneapolis u përball dje me protestuesit e zëmëruar pas deklaratës se ishte kundër kërkesave të tyre për t'i hequr fondet policisë. Jacob Frey, ish avokati të drejtave civile që mori detyrën 2 vjet më parë me zotimin se do të përmirësonte marrëdhëniet e tendosura të policisë me pakicat, u gjend përpara protestuesve që thërrisnin "Shko në shtëpi Jacob" dhe "Turp, turp", ndërkohë që ai përpiqej të largohej përmes turmës me kokën ulur. Videoja u bë virale në mediat sociale në një ditë kur në qytetet e mbarvendit 10 mijëra demonstrues organizuan një ditë të 12 protestash me kërkesën për të dhënë fund paragjykimeve racore dhe brutalitetit në sistemin e drejtësisë kriminale. Rastet me koronavirus në gjithë botën janë afruar shifrës 7 milion pas rritjes së numrit të personave të infektuar në Brazil dhe në Indi. Rreth 30% e këtyre rasteve, ose 2 milion, janë në Shtetet e Bashkuara, megjithëse rritja më e shpejtë është në Amerikën Latine, e cila tani përbën afërsisht 16% të gjitha rasteve në botë. Vdekjet nga koronavirusi në nivel global po i afrohen shifrës 400.000. Shtetet e Bashkuara zënë rreth 1/4 e këtij numri, ose rreth 110.000, por vdekjet në Amerikën e Jugut po rriten me shpejtësi, sidomos në Brazil. Ky vend mund t'ia kalojë Britanisë me numrin e dytë më të lartë të vdekjeve në botë. Papa Francesku paralajmëroi sot italianët që të mos e humbin vigjilencën ndaj koronavirusit, tani që shkalla e infeksionit ka rënë, dhe u bëri thirrje të binden rregullave të qeverisë për distancimin shoqëror dhe maskat e fytyrës.
Papat, duke ju drejtuar disa qindra njerëzve në sheshin e Shën Pjetrit, reagojnë ndaj duartrokitjeve që shpërthyen kur ai tha se prania e tyre, megjithse e pakët, ishte një shenjë se Italia e ka kapërcyer fazën akute të pandemisë. Kini kujdes, mos e festoni fitoren shumë shpejt, paralajmëroi ai, duke mos lexuar nga teksti i përgatitur. Në Itali, gati 34.000 njerëz kanë vdekur nga koronavirusi, numri 4 më i lartë në botë pas Shteteve të Bashkuara, Britanisë dhe Brazilit. Vazhdojmë me njoftime të tjera. Në Kosovë, organizatat që trajtojnë çështjet e barazisë gjinore dhe të sundimit të ligjit shprehin shqetësim me përfshirjen e paktë të grave në qeveri dhe praninë e një numri më të lartë të personave që kanë probleme me ligjin. Ato bëjnë thirrje për ndryshim të kësaj kulture, si domosdoshmëri për zhvillimin e demokracisë dhe të sundimit të ligjit në vend. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Etlira Blaca. Në përbërjen e qeverisë së re të Kosovës, e cila u miratua të mërkurën e javës që po e lën pas, për herë të parë një grua mban postin e zëvendës kryeministres, por vetëm 3 nga gjithsej 16 ministri udhëhiqen nga gratë. Drejtuesja e Qendrës për Studime Gjinore Luljeta Demolli thotë se qeveria e kryeministrit Avdullah Hoti shënoi rënje të përfshirjes së grave krahasuar me qeverinë paraprake, në të cilën 5 nga 15 ministri udhëhiqeshin nga gratë. Kjo qeveri ka vetëm 3 gra dhe 3 gra cilat janë kryesisht që vinë prej partive të vogla që nuk janë të njoftuna për qytetarët, leadershipi, ne kemi nevojë që të kemi edhe një fuqizim të leadershipit të grave dhe do të donim të kishim gra që janë më të zëshme dhe që përfaqësojnë interesat e grave për vite me radhë. Po ashtu, kultura e përfaqësimit çdo herë po kemi vështirësi, sepse është basi atitud e partive politike që gratë në parlament, në qeveri vendosin burrat dhe vendimarja ju takon burrave. Në parlamentin e Kosovës 30% janë gratë deputete, 1% kushtzuar nga kuota gjinore e përcaktuar me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, por në qeveri përfshirja e grave varet nga vullneti i partive politike. Zonja Demolli bën thirrje që kuota gjinore prej 30% të zëvendësohet me ligjin për barazi gjinore që garanton pjesëmarrje 50-50, duke theksuar madje rëndësinë e përfshirjes së grave dhe në procese të rëndësishme shtetërore, siç janë bisedimet me Serbinë, procese këto në për të cilat sipas saj gratë deri tash janë lënë anash. Çdo herë, sa herë që Kosova futet në procese të rëndësishme që i thojnë madhore, çdo herë ka mungesë të grave dhe kjo është, do të thoja, edhe e turpshme. Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi në një bisedë me Zërin e Amerikës thotë se 1 nga 3 gratë që udhëheqin ministri në qeverinë Hoti ka problem me ligjin apo integritetin, siç kanë edhe 2 burra që udhëheqin ministri në këtë qeveri. Edhe përkundër faktit që ky gjykim është i shkallës së parë dhe i njëjti është i apelueshëm pa paragjyku, domethënë fajësinë apo mos fajësinë e saj, me vetë faktin që kemi ministra të cilët janë të dënuar për vepra penale korruptive, sigurisht që e tërkon perceptimin apo e cënon rëndbesimin e publikut tek integriteti i kësaj qeverie. Në anën tjetër kemi një ministër tjetër i cili është po ashtu i akuzuar për vepra penale të vegjësisë. Ky rast është mbyllur në gjykatën e shkallës së parë, por që prokuria ka bërë ankesë në gjykatën e shkallës së dytë, domethënë në gjykatë të apelit. Zoti Miftaraj thotë se që prej shfaqjes së pandemisë COVID-19 në Kosovë ka një ndërprerje pothuajse të plotë të trajtimit dhe gjykimit të rasteve të profilit të lartë. Në vitin 2020 nuk e kemi asnjë gjykim të profilit të lartë, me gjykim të formës së prerë, nuk e kemi asnjë zyrtar të lartë publik që vuan dënimin në qendrat korrektuese të Kosovës. Na dëshmon që nëse je i profilit të lartë, nëse je në qeveri, mundësi që ti të gjykohesh, të dënohesh janë jashtëzakonisht të vogla, që ne kemi quajtur si një kultivim të kulturës së padashkueshmërisë nga politika apo nga sistemi i drejtësisë, në moment kur flasim për korrupsionin në nivele të larta. Organizatat që vëzhgojnë sistemin e drejtësisë në Kosovë thonë se me gjithë përmirësimet në legjislacion, lufta kundër korrupsionit në praktik ka shënuar ngecje dhe se sipas tyre sfida kryesore mbetet mos ndëshkimi i zyrtarëve të profilit të lartë
të përfshirë në raste të korrupsionit dhe lidhjet e ndikimet e tyre mbi prokurorët dhe gjyqtarët. Këto dhe arsye të tjera, thonë ata, e bëjnë vettingun proces thelbësor në fillimin e zbatimit të një reforme të thellë në drejtësi, ashtu që të ketë sundim të mirëfill të ligjit në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Eldira Blaca, Prishtinë. Në Gjirokastër, studentët ju rikthyen auditoreve duke sfiduar vështirësitë e mungesës së transportit publik, por pandemia e koronavirusit e ka bërë të pamundur mbylljen normale për ciklet e tjera arsimore në shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme. Autoritetet arsimore thonë se duhen forcuar kapacitetet digjitale, sidomos në zonat rurale, për të përballuar sfidat e mësimit online, njofton korrespondenti ynë Raimond Kola. Shkollat e ciklit nëntëvjeçar dhe atij të mesëm në Shqipëri, përveç maturave, janë bosh. Pandemia e koronavirusit këtë vit nuk ka mundësuar mbylljen normale të vitit shkollor. Shefja e zyrës arsimore në Gjirokastër, Albana Asana, i thot për Zërin e Amerikës se vështirësitë e fillimit me situatën e re të koronavirusit janë kapërcyer. Sikur se e dim, ishte një periudhë shumë e vështirë për të gjithë, sepse u desh që brenda një dite të kalohej nga mësimi në klasë me shkumsin, me nxënësit përballë në mësimin nëpërmjet mjeteve digjitale. Por sigurisht që fal pasionit, përkushtimit dhe përshtatshmërisë në mënyrë të menjëhershme të mësuesve tanë, ky proces të kalonte, le të themi, në mënyrë të përshtatshme për nxënësit dhe për mësuesit. Zonja Asana i thot më tej se sfidat me mësimin online lidhen veçanërisht me zonat rurale, me mungesën e pajisjeve apo internetit. Unë mund të flas këtu për një përfshirje rreth 97% të nxënësve në procesin online të mësimit, por pa diskutim që këto vështirësi ishin të pranishme në procesin tonë mësimor, sidomos në zonat rurale, dhe kjo për shkak të mungesës së pajisjeve digjitale dhe të mungesës së internetit në këto zona. Një sfidë për autoritetet në kushtet e masave të pandemisë së koronavirusit është edhe organizimi i maturës shtetërore për nxënësit që përfundojnë ciklin 12 vjeçar. Nga 3 qendra të përcaktuara në fillim të vitit mësimor për procesin e maturës shtetërore, tashmë janë 13 qendra në të cilat do të zhvillohet procesi i maturës shtetërore. Janë marrë gjitha masat për të kryer një provim me garanci dhe siguri maksimale. Ndërkohë studentët e Universitetit të Gjirokastës ju rikthyen auditoreve me gjithë sfidat e mungesës së transportit publik. Zëvendësrektori i Universitetit Jao Canaj thot për Zërin e Amerikës se pjesëmarrja e studentëve ka qenë e kënaqshme. Kemi një pjesëmarrje relativisht të lartë, mbi 80% e studentëve kanë frekuentuar procesin mësimor, i cili fillohet natyrisht me turne. Auditoret janë disiplinuar dhe ndarë duke respektuar me rreptësi protokollin e Ministrisë së Shëndetësisë, duke mbrojtur distancën prej 2 metrash. Zëvendësrektori i Universitetit Jao Canaj thot më tej se mësimi online ka mangësitë e tij dhe institucionet arsimore duhet të forcojnë kapacitetet digjitale. Procesi mësimor online është më pak komunikiv ndërmjet studentit dhe pedagogut, të krijohet ajo distanca, për të cilën studentët janë dhe çik pa përgatitur dhe fjala e pedagogut natyrisht është e pazvendësueshme në mjaft prej leksioneve dhe seminare. Pandemia e koronavirusit me bllokimin për gati 2 muaj solli mjaft probleme në Shqipëri, por institucionet e sistemit arsimor vlerësojnë se mbetet ende shumë punë për të përballuar sfidat e vijimit të vitit të ri akademik dhe atij shkollor. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola. Në Mal të Zi, një shoqat me emrin Psikoaktive përpiqet të përdorë metodën e psikoterapisë online për të trajtuar njerëzit me shqetësime emocionale si pasojë e COVID-19-s. Me seanca të formave të ndryshme, shoqata ka ndihmuar mjaft persona, tek të cilët izolimi dhe distancimi shoqëror ka sjell shkarkime të fuqishme emocionale që mund të jenë shqetësim për të ardhmen e shoqërisë. Njofton korrespondenti ynë në Ulqin, Ali Salaj. Izolimi dhe distancimi shoqëror në kohën e pandemisë ka ndikuar në mënyrë të ndryshme tek njerëzit, duke nxitur ndjenja të shumta për të ardhmen e tyre. Përballë kësaj gjendje, shoqata psikoaktive nga Podgorica ka bërë përpjekje të vazhdueshme që me psikologji dhe psikoterapi të trajtohen njerëzit në nevojë. Shoqata jonë psikoaktiv është munduar që gjatë kohës së pandemisë COVID-19 t'i ofrojë qytetarëve të Malit të Zi një ndihmë efikase. Në vendin e parë ka qenë ndihma psikologjike, ku ata janë aktivistët të cilët kanë qenë të angazhuar në komunikimin direkt me njerëzit, t'i ndigjojnë ato me vëmendje problemet e tyre, çështjet e tyre dhe t'i ofrojnë një ndihmë atyre konkrete ose konstruktive. Dhe me thonë, kur i shfaqur rasti se kanë qenë raste të rënda, atëherë
i kanë udhëzuar ato te kryqi koq, tek Instituti i Shëndetit Publik e tjerë. Kryetarja e kësaj shoqate Hakile Resulbegu vorën i duke se psikoterapia online është bërë në forma të ndryshme duke ju përshtatur gjendjes emocionale të klientëve. Atyre u është krijuar hapësira të duhura për të shprehur mendimet dhe emocionet me qëllim që të reflektohet sa më mirë mbi to. Më parë ka qenë komunikimi indirekt, i cili e kena bërë pas videove incizimeve që kanë qenë informative. Aty kena folë për tema të ndryshme si që janë dhuna në familje, altruizmi, si të jemi në komunikim me njerëzit e afërt edhe gjatë kohës së karantinës e tjerë. Por ma vonë ne i shfaqur nevojë ku njerëzit janë lajmëruar direkt në mesazhe ku kanë kërkuar dikën për të folur me ne. Shkarkimi emocional sipas zonjës Resulbegu paraqet një shqetësim për të ardhmen e shoqërisë. Ajo mendon se pozita socio-ekonomike do të rëndojë edhe më shumë shëndetin mendor të njerëzve, prandaj trajtimi i kujdesshëm në këtë drejtim është i domosdoshëm për sanimin e pasojave nga pandemia COVID-19. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Alisalej. Gati 6 muaj pas përhapjes së koronavirusit nga epiqendra e tij në Wuhan, qindra prova klinike janë duke u bërë për të gjetur një kurë dhe të paktën 40 prej tyre për të gjetur një vaksinë. Është shtuar frika se me lehtësimin e masave kufizuese në të gjithë botën mund të shohim një valë të dytë infeksionesh. Dihet pak për virusin, shkencëtarët nuk mund të thonë madje as nëse njerëzit që janë shëruar nga COVID-19 kanë imunitet të mjaftueshëm për të mbrojtur nga një infektim tjetër. Që kur qeveria e Kinës publikoi të dhënat gjenetike të koronavirusit të ri të njohur tani si COVID-19, laboratorët kanë punuar shumë në studimin e tij. Fillimisht u investua në krijimin e mjeteve diagnostikuese për të testuar njerëzit për koronavirusin. Qëllimi përfundimtar, megjithatë, është prodhimi i një vaksine që mund t'i mbrojë njerëzit nga virusi, veçanërisht të moshuarit dhe ata me probleme shëndetësore. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, janë duke u zhvilluar mbi 40 vaksina për COVID-19, jo të gjitha kanë arritur në fazën e provave klinike me njerëz. Kompania nga Kina, CanSino Biologics, raportoi në revistën mjekësore Lancet se ka bërë prova klinike me një vaksinë, duke përfshirë ato në mbi 100 njerëz të shëndetshëm në provincën Hubei, që tani do të kalojë në fazën e dytë. Provat klinike tregojnë se vaksina nxit një reagim të sistemit imunitar, por ato nuk kanë vërtetuar se kjo do të ishte mjaftueshme për të mbrojtur nga virusi. Universiteti i Oxfordit në Britani ka njoftuar gjithashtu sukses në zhvillimin e vaksinës së tij për COVID-19. Muajin e kaluar, shkencëtarët në Oxford filluan të imunizojnë më shumë se 1000 vullnetar me vaksinën e tyre në një provë paraprake të krijuar me qëllimin për të testuar sigurinë e saj. Edhe kompani të tjera farmaceutike si Moderna po punojnë në prodhimin e vaksinave që funksionojnë në mënyra të ndryshme. Bashkimi Evropian po financon gjithashtu kërkime për një vaksinë kundër koronavirusit. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit në Shtetet e Bashkuara, Dr. Francis Collins, është optimist se do të ketë përparim në përpjekjet për prodhimin e një vaksine. Unë mendoj se do të shohim që në korrik fillimin e provave klinike në shkallë të gjerë për të paktën 1, ndoshta 2 nga vaksinat që kanë patur më shumë përparim dhe pastaj të tjerët shpresoj se do të ndjekin hapat e tyre brenda një periudhe jo shumë të gjatë. Përveç vaksinave, shkencëtarët po bëjnë kërkime edhe në gjetjen e trajtimeve për COVID-19. Midis tyre është edhe ilaçi Remdesivir, i cili është duke u studiuar nga kompani dhe institucione të ndryshme, përfshirë një ekip shkencëtarësh në Universitetin Emory në Shtetet e Bashkuara. Një studim zbuloi se ilaçi Remdesivir shkurton kohën e shërimit të pacientëve të koronavirusit në spital me 31%. Nuk dihet nëse ilaçi ul numrin e vdekjeve. Deri më tani ai është testuar vetëm te njerëzit me nivel mesatar ose të rënd të sëmundjes dhe është përdorur vetëm në spitale. Prodhuesi i Remdesivirit, kompania Gilead, thotë se është duke rritur prodhimin nga 140.000 doza trajtimi tani në më shumë se 500.000 deri në tetor dhe më shumë se 1 milion deri në 1 dhjetor. Ilaçi nuk është miratuar ende askund në botë për përdorim të gjerë. Si shumica e gjërave në mjekësi, ky ilaç nuk është një kurë për të gjithë. Pra, ky është një trajtim që përmirëson simptomat e pacientit, që shkurton kohën e shërimit,
Ky ilaç ka potencialin për të shpëtuar jetë. Trajtimet e tjera që po studiohen përfshirë përdorimin e plazmave të gjakut të pacientëve të shëruar nga COVID-19 për të forcuar sistemin imunitar të atyre që vuajnë nga sëmundja. Shkencëtarët po analizojnë edhe vaksinën e vjetër BCG që është përdorur kundër tuberkulozit për të forcuar sistemin imunitar. Studimet e kësaj vaksine po zhvillohen në Australi dhe Holand. Mund të jetë një mjet shumë i rëndësishëm për të kapërcyer periudhën e rrezikshme derisa të kemi në treg një vaksinë specifike të duhur kundër koronavirusit. Kërkimet për trajtime dhe vaksina po vazhdojnë, por nuk ka garanci se njëra prej tyre do të funksionojë. Organizata e Kombeve të Bashkuara për Turizmin vlerëson se këtë vit për shkak të pandemisë së koronavirusit do të ketë një rënje prej 60 deri në 80% të ardhurave që siguron ky sektor në rang botëror. Turizmi në Holand do të pësojë gjithashtu një goditje të fortë, një vend që priti 20 milion vizitorë të huaj vitin e kaluar, pjesa më e madhe të cilëve vizituan qytetin tejet të gjallë të Amsterdamit. Ashtu si shumë vende që dikur mbusheshin plot me turistë, Amsterdami është zbrazur për shkak të urdhrave kufizues që synojnë të frenojnë përhapjen e koronavirusit. Normalisht rrugët e qytetit do të përmbyteshin nga turistët, por rrugicat piktoreske veshur me kaldrëm të Amsterdamit janë tashmë të qeta dhe mes tyre nuk shihet asnjë pushues. Sipas zyrës kombëtare të statistikave, vitin e kaluar Holanda priti më shumë se 20 milion vizitorë të huaj. A mundet që situata aktuale e pazakon të hap dyert për një model të ri të turizmit në epokën e post-koronavirusit? Që nga janari, qeveria i ndaloi vizita turistike në atë që njihet si lagja e dritave të kuqe në qendrën mesjetare të Amsterdamit, kjo me qëllimin për të parandaluar turmat e pakontrolluara të turistëve dhe jo për shkak të masave të bllokimit si pasojë e koronavirusit. Në muajt e fundit, zyrtarët e qytetit kanë marrë në konsideratë vendodhje alternative për shtëpitë publike, dyqanet e seksit dhe muzeumet që ndodhen në këtë zonë. Kompania Amsterdam & Partners po harton një strategji të re marketingu që synon të tërheqë turistët për të vizituar apo shpenzuar më shumë kohë në lagje të tjera, si dhe në qytete të vogla pranë Amsterdamit. Nëse ata vinë këtu vetëm për lagjen e dritave të kuqe dhe dëmtojnë mirëqenien e vendasve, nuk do të ishte më në interesin tonë. Është e rëndësishme që së bashku të ofrojmë diçka të re, sepse mund të bëjmë shumë për sa i takon reklamimit, duke i inkurajuar të shkruajnë mbi historinë dhe cilësinë e jashtëzakonshme të kulturës sonë. Ka plot lagje të tjera të mëdha të këndshme që nuk janë eksploruar nga vizitorët. Amsterdami njoftoi në muajin prill planet për të mos i lejuar vendasit t'u japin shtëpi me qira vizitorëve në 3 lagje në qendër të qytetit. Masa e cila do të hyjë në fuqi më një korrik është përpjekja e fundit për të kontrolluar mundësinë që kanë njerëzit për t'i dhënë shtëpitë e tyre me qira në platforma si Airbnb për shkak të ankesave nga banorët se turistët po prishin cilësinë e tyre të jetesës. We do focus on residents. We shifted our experience your own city into how. Ne përqendrohemi tek banorët dhe duam vërtet që të jenë ata që mbizotrojnë qytetin ashtu sikurse është. Vendasit jetojnë këtu sepse ata e duan kulturën, sepse duan restorantet e shkëlqyera apo këto zona të ndryshme, sepse ata duan një kombinim ekstrem të larmishëm të njerëzve që jetojnë dhe punojnë këtu apo atyre që duan ta vizitojnë qytetin. Vitin e kaluar, telashet e shkaktuara prej turizmit masiv i detyruan zyrtarët të vendosin gjoba e kontrolle të rrepta policore. Nga zhurmat tek hedhjet e mbeturinave në shesh renditen si disa prej veprave të ndëshkueshme me gjoba, si për turistët ashtu dhe për banorët. Ndalimi ndodh paralel me një sistem që hyn në fuqi në Amsterdam më një korrik, sipas të cilit kushdo që jep me qira shtëpinë e tij në qytet, do duhet të marrë fillimisht leje. Por Bashkia e Amsterdamit nuk do të lëshojë leje për 3 lagjet e përfshira në ndalim. Kriza e koronavirusit mund të jetë një vindarse për të risjellë përsëri gjërat në nivele normale. Mund të sjellë ndryshime dhe kjo mund të jetë një gjë e mirë për banorët e Amsterdamit. Mendoj se është mirë të jesh në një qytet të qetë dhe në paqe. Megjithatë, turizmi është një burim i rëndësishëm i të ardhurave për shumë njerëz dhe qytetin. Mendoj se mund të ndihmoj fakti nëse përmirësohet cilësia e vizitorëve, veçanërisht në qendër të Amsterdamit. Unë mendoj se lagja e dritave të kuqe do të vazhdojë biznesin si zakonisht. Kjo është gjithashtu një veçori e Amsterdamit. Në përgjithësi në Europë dhe në të gjithë botën ka një rritje të turizmit.
Kryeqytetet mbeten kryeqytete dhe ky yni është i mrekullueshëm. Sipas një studimi të kompanisë që bën kërkime në fushën e ekonomisë, Amsterdam Economics, të ardhurat lokale nga turizmi për qytetin në vitin 2017 ishin 2.7 miliardë euro. Përfshir pagat dhe përfitimet për punëtorët vendas dhe bizneset. Sektori punëson 11% të popullsisë aftë për punë të Amsterdamit. And I think this corona time Mendoj se kjo periudhë e koronavirusit mund na ndihmojë të eksperimentojmë se si mund të menaxhojmë grumbujt e njerëzve, ata që banojnë këtu apo vizitorët nga zona të ndryshme të vendit tonë, pasi siguria e njerëzve duhet të jetë në plan të parë. To go to shopping streets because we have to take safety first. Një pronar restoranti në Vilnius të Lituanisë ka dalë me një ide mjaft krijuese, duke vënë manekin elegant nëpër tavolina për të joshur klientët, por edhe për të ndihmuar ata që të përshtaten me realitetin e ri të distancimit fizik. Kjo ide e bën restorantin të duket edhe më komod, ndërsa jep nxitje edhe industrisë lokale të modës. Manekinët të veshur me rroba elegante kanë zënë karrigët nëpër restorante në kryeqytetin e Lituanisë. Ideja është për të tërhequr klientët pas mbylljes nga pandemia dhe ndihmuar në mbajtjen e distancës fizike. Veshjet e tyre vijnë nga butiket përreth dhe janë krijuar nga stilistët vendas. Dje kur manekinët ishin vendosur në karrigët e tyre, për një moment dukej se restoranti ishte plot dhe i dha gjallëri më të madhe lokalit. Ky ishte qëllimi kryesor të gjithë projektit dhe unë ndjeva se tashmë po funksionon. Edhe restorantet e tjera në qytet janë bashkuar nismës. Tani e di me siguri se ku mund të ulesh dhe ku nuk mundesh. Kjo të jep një humor të mirë dhe me të vërtet dole me buzëqeshje në fytyrat tona. Koncepti i përdorimit të manekinëve për të mbushur restorantet po ndodh edhe në vende të tjera. Në Amerikë, manekinë të veshur me rroba të modës së viteve 1940, po ashtu po ndihmojnë që distancimi fizik të mos duket jo aq i largët në restorantin e famshëm The Inn at Little Washington në shtetin Virginia. Para se të ndajemi, u rikthehemi lajmeve. Mira demonstrues u mblodhen në Washington, qytete të tjera amerikane dhe vende të tjera të botës, duke protestuar kundër racizmit dhe dhunës jo proporcionale ndaj afrikano-amerikanëve nga policia. Protestat u zhvilluan rreth 2 javë pas vdekjes së një afrikano-amerikani në duart e policëve në qytetin Minneapolis. Ndërkohë kryetari i Bashkisë së Minneapolisit u përball me protestuesit e zëmëruar pas deklaratës se ishte kundër kërkesave të tyre për t'i hequr fondet policisë. Jacob Frey, ish avokati të drejtave civile që mori detyrën 2 vjet më parë me zotimin se do të përmirësonte marrëdhëniet e tendosura të policisë me pakicat, u gjend përpara protestuesve që thërrisnin "Shko në shtëpi Jacob" dhe "turp", ndërkohë që ai përpiqej të largohej përmes turmës me kokën ulur. Video u bë virale në media sociale në një ditë kur në qytetet e mbarvendit 10 mijëra demonstrues organizuan një ditë të 12 protestash me kërkesën për t'i dhënë fund paragjykimeve racore dhe brutalitetit në sistemin e drejtësisë kriminale. Këtu e përfundojmë ditarin për sot, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndihet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Mirupafshim.